Më 20 tetor në qytetin e Beratit u zhvillua një aktivitet festiv dhe ndërkulturor i organizuar nga shoqata Mjedisi dhe Komuniteti, me kryetare zonja Mimoza Bujaraj, në kuadër të thirrjes së dytë për projekte të Komitetit për Pakicat Kombëtare. Në këtë aktivitet morën pjesë kryetaria e Komitetit për Pakicat Kombëtare, zonja Konstantina Bezjani, përfaqësuesi i Pakicës Egjiptiane, zoti Arjan Lile, përfaqësuese të sektorit të projekteve, zonja Estela Peshkëpia dhe Donila Pipa, si dhe profesor doktor Rubin Zemon nga Maqedonia e Veriut. Gjatë aktivitetit u promovuan veshjet e reja tradicionale të Pakicës Egjiptiane, të realizuara me mbështetjen e komitetit. Ngjarja u shoqërua nga këngë dhe valle tradicionale të zonës e të qytetit të Beratit, duke krijuar një atmosferë festive dhe gjithëpërfshirëse. Kryetaria e shoqatës, zonja Mimoza Bujaraj, prezantoi dhe një sfilat me veshjet e reja të punuara, duke theksuar rëndësinë e ruajtjes së trashëgimisë kulturore dhe përfshirjes së komuniteteve në jetën artistike dhe sociale. Ky aktivitet përfaqësoi një hap të rëndësishëm në promovimin e diversitetit kulturor dhe në mbështetjen konkrete të pakicave kombëtare në vendin tonë.